Bashkia e Mirëditës po bën përpjekje për të prezantuar të gjithë trashëgiminë e saj kulturore për sezonin artistik. Ky është një moment nga dasma tradicionale e Mirëditës, ku prezantohet i gjithë rituali folklorik i një dasme. Kronologjia e dasmës është realizuar me detaje nga artistët e ansamblit Mirëdita. Ky projekt i Bashkisë së Mirëditës synon në evidentimin dhe promovimin e vlerave artistike të traditës muzikore e mëgjer, duke bashkuar pasurin folklorike e muzikore me atë natyrore e historike. Drituri i Pallatit të Kulturës në Bashkinë e Mirëditës Gjergj Marku thotë se aktivitetet kulturore synojnë të joshin sa më shumë vizitorët e turistët e huaj që të frekuentojnë resurset turistike të Mirëditës. Dasma e Mirëditës e performuar përmes artistëve të ansamblit Mirëdita që nga fëmijët që ishin këtu valltarët, po ashtu dhe grupi i burrave të Mirëditës, këngët e granive e tjerë më radh, janë një joshje për turistët e huaj. Sot kishim prezent suedez, një grup suedez pikërisht që ka ardhur Enka me paketë veçantë turistike, pra është diçka organizuar. Ritualeve të dasmës mirëditore i janë bashkuar edhe turistët suedez. Ceremonia ka qenë impresionuese për ta, ndaj edhe do të jenë pjesë e vallës shqiptare, ndërsa festohet martesa e dy të rinjve. Dita e sot në udhëtimit për të ardhur deri këtu ishte shumë speciale. Është shumë bukur të udhëtosh për të parë një dasmë shqiptare në smaleve. Ne vim nga Suedia dhe deri tani na ka pëlqyer jashtëzakonisht çdo gjë. Na ka pëlqyer edhe muzika e vallja shqiptare dhe ne po bëhemi gati që të mësojmë vallën shqiptare. Dua të falenderoj me gjithë zemër Bashkinë e Mirëditës për këtë realizim të jashtëzakonshëm, për këtë angazhim që ka marrë për promovimin e vlerave turistike të Mirëditës, që në fakt nuk janë të pakta, janë të shumta, dhe mjafton vullneti i secilit prej nesh dhe padyshim që Mirëdita do të renditet në ato vendet me vlera të jashtëzakonshme. Edhe për vendasit ishte tepër emocionues kthimi i ritualit të lashtë të dasmës mirëditore. Një atmosferë e tillë promovon. Kjo dasmë do të mbetet në kujtimi veçantë për turistët e sapo ardhur në Mirëditë.